Kjo është gjuhë e poshtër në qofë se është e vërtetë. Dhe të mi marin vilat, se nuk dua ta keqë citoj, dhe gjithë shka duan të më marin. Por, Partinë e Lirisë nuk do ma marin kur. Shiko, kjo pjesa e para nuk ja do njeri Partinë e Lirisë, se une do rëzoja logikën time, nuk do isha koherent, se sa për e thashë, Partia Lirisë është në fund saj, do më thënë. Këtu do jemi, do të analizojmë prapë. Nuk ka më Parti Lirie. Parti Lirie kishte kur kishte drejtor, kur kishte pushtet, kur nga paga ata paguanin kuotat në parti, dhe kështu ekzistonte Partia Lirisë. Partia Lirisë ishte si një organizat mafioze, ku kishte kontribute gjithsekush aty, në mënyrë kapilare, dhe ekzistonte kjo partia. Iku nga pushteti, s'kishte më para. Pra partia ekziston tani me parat që injektohen nga kush, edhe kjo do një jetim. Si ekzistojnë partit politike me qëfar financime është në Shqipëri, si vazhdojnë organizohen konventa dhe ngjarje të rëndësishme të cilat kanë buxhete. Nga dalin këto para, kush i jep, kush i bën, s'ka transparencë politike për aktivitetet e partive politike. Se të hetohet qeveria, po, të hetohet qeveria, të hetohet majoranca, të hetohet skandalet, po të hetohet çdo gjë. Se kur vjen puna, pastaj njëherë spaku është i mirë, njëherë spaku është i keq. Kur godet majorancën, jemi në rregull, quhet spak. Kur godet këti nga krau tjetër, quhet kaps. Pra këtu jam mbushën mendjen me ide konspirative që në presidencë dhe e njëjta frym është tani në Partinë e Lirisë. Kë po shigjeton kryemadhi? Kush po i mbush mendjen Metës që armiku e ka në shtëpi? Shiko, historinë e çimkave e ke dëgjuar, se shoqja e ke ndjekur totalisht në gjithë konferencën e tij, kështu që s'është po ndalem fjalë për fjalë. Unë besoj që pavarësisht ndarjes që duket sikur e kanë në publik, Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi kanë të njëjtin hall, në fakt, sepse janë në të njëjtën varg dhe nuk mund të kenë halle të ndryshme. Të paktën në raport me drejtësinë, por edhe në raport me të ardhmen e tyre politike. Po edhe redaksia ka hallin e LSI-s, mos u çudit, sigurisht. Zhurmon edhe redaksia, sepse halli LSI-s është tani më hall dite. Në këtë kuptim, për te faktit dhe kësaj përballje publike, që duket sikur është dhe një përballje e madhe midis dy bashkëshortëve, thjesht është i njëjti hall. Ata kanë të njëjtin hall tani më. Hallin se cila është e ardhmja. Mirë, fort normale le ta pranojmë, pa ndërhyrë në jetën e tyre personale. Nuk është të shohësh këtë lloj ndryshimi, mendimi që kanë. Po, besoj që në jetën personale ata e kanë mbyllur historinë e tyre. Ajo thash, një raport i ngrirë aktualisht mes nesh. Shiko, ajo tha që nuk kemi asgjë, gjithçka është politike. U kujdes që ta mvishte me kontekstin politik, por unë besoj që marrëdhënia personale. Po, u pyet në fund, pyetja e fundit fare e intervistës së djeshme ka qenë, nëse do përgjigju, nëse do jo, çfarë marrëdhënie keni sa i takon marrëdhënies bashkëshortore? E kemi të ngrirë për shkaqe politike, tha ajo, sepse kemi kontradikta politike, por unë besoj që është personale, në fakt, marrëdhënia ka mbaruar në kontekstin personal. Unë besoj kështu, por i mbajnë interesi i bashkëveprimit në politikë dhe pasojave që kanë këta të dy nga jeta e më përparshme dhe karriera në politikë gjithashtu, por edhe në familje, sepse interesat e familjes qëndrojnë edhe kur divorcohesh, fjala vjen. Unë kam përshtypjen që së shpejti do ketë një lajm për divorcin Meta Kryemadhi, ndoshta jam gabim dhe nuk ja uroj këtë gjë, por nga ajo që shikoj, mendoj që çiftit mund t'i ketë ardhur fundi edhe nga pikpamja njerëzore. Shiko, ajo që për të mos u ndalë tek jeta personale, ajo që mbri përshtypje ishte kur u pyet nëse do të vazhdonte të ishte pjesë zonja Kryemadhi, u pyet Meta për këtë, në Partinë e Lirisë apo jo, dhe vetë Meta tha, është shumë e lirë të vit kandidoj përballë meje. Po pra, vetë gjua. Dhe ajo tha, unë kandidoj me mendimet e mia. Po pra që do të kandidoj, në fakt. Nuk do kandidoj, okay. Kjo është e dukshme, se nuk ka sens se e di që s'mund ta sfidoj Ilir Metën nga çdo pikpamje para dhe s'do kishte edhe kuptim e dyta. E treta nuk jemi edhe në Francë që vajza Le Pen konkuron me babain e saj sepse nuk jemi aq francezë në demokracinë tonë mendore. Ilir Meta i cakton njerëzit, cakton sekretarët, cakton nënkryetarët, cakton të gjithë dhe pastaj thotë kemi konventën. Një konvent formale dhe kur u pyet nga gazetarët, ishte shumë i qartë. Fal, po kjo nuk është demokracia dhe juve po paracaktoni njerëzit. Jo kryetar, president, tha. Jo, tha dhe diçka tjetër, po ka 10 ditë kohë, tha, që të ketë një garë, tha, kush tha që përjashtuam garën? Tani, të këta të fyën dhe inteligencën, e kupton? 10 ditë nuk e ka të bësh një lojë fushadet të mirë fillt për të zjedhur kryetar, po vetëm këtu ndodhin këto gjëra, dhe pastaj, kur insistojnë gazetarët, këta gati-gati ja hakrejnë dhe gazetarëve,
gati-gati shantazhojnë edhe, edhe ata që pyesin, sepse i bëjnë gafat vetë, bëjnë autogolat vetë dhe fajnë e kanë gazetarët pasaj që i kapin nga fil. Kështu që në këtë kuptim, partit, në rasin konkret Partia Liris, është një parti që vepron në mënyrë autoritare, është një, një parti e, e pushtetit e Ilir Metës. Unë besoj që ai vërtet tha me të drejtë do ketë zgjedhje në mënyrë që të shkohet drejt një, po themi, ndryshimi total në Partinë e Lirisë, por i tha, "Mua më keni përballë, do kandidoj për president." Personi në të djathtën time, zëvendës president, në të majtën time, sekretari përgjithshëm i partisë. Pra ishim pak a shumë postet e ndara, në kështë të kishtë shumë pikë pytje. Unë metën e sho në leksikun e vetë politik një folklorist i cili herë të bënd të qeshësh dhe herë të bënd vesh duar në kokë se thua si ka mundësi që ky njeri ka patur kaq funksione të rëndësishme dhe ka qenë njeri që ka mbajtur pushtete të rëndësishme në kuptimin ka bërë marrëveshje të rëndësishme politike në Shqipëri, marrëveshje me Fatos Nanun, marrëveshje me Edi Rama, marrëveshje me Sali Berishën, kjo është e tmerrshme kur e mendon me atë nivel politik dhe gjuhë që është e rëndom, një gjuhë shantazhi. Mund të përfitoj politikisht Rama nga gjuha e përdorur e Metës? Po patjetër, Rama kërkon sa më shumë ekspozim të kësaj panorame që ndodh nga pikpamja publike dhe politike. Qofte Ilir Metës, qofte Sali Berishës. Sa më shumë këta të bëjnë këtë lloj ekspozimi, aq më shumë vazhdon jetgjatësia e pushtetit të Ramës. Këtë gjë e shohim tek neglizhenca e qytetarëve, po të vini të re sot në protestën e organizuar tek bashkia e qytetit ishin vetëm njerëz dhe militantët e dy partive politike, drejtuesit kryesor që janë nëpër protestat kryesore, Flamur Noka, ku dëgjoj nga krau, Dorian Teliti, këta njerëzit Klevis Balliu e tjerë, dhe nga krau i LSI-s, i deleguari që po shfaqet gjithmonë e më shumë, Teli Blushi, sepse Meta me sa duket kërkon që ta promovoj politikisht si njeriu e së ardhmes dhe... Jo, ishte... Teli është dhe këshiltar, kështu që me të drejtë kërkon të ndoshta të futen po, në mjetet e brendshme të bashkisë. Është i ekspozuar tani më në aktivitetet politike, do e shikon si Benjaminin e tim më të afër dhe kërkon